diçka bëhet me vullnet dhe natyrisht me shumë pasion dhe dashuri, nuk ka se si rezultati të mos jetë i mirë, nuk ka se si ëndrat mos realizohen pikrisht ashtu siç i kemi menduar. Dhe Anton Cena, njëri prej gjudisëve më dashur që kemi në vendin tonë dhe më suksesshëm në të njëjtën kohë, kishte në ëndër që të realizonte një palestër sportive në Bregdetin shqiptar. Ai këtë palestër ka realizuar, këtë ëndër të tij veç e ka pëthuaj se drejt përfundimit njërës e si a i ka dashur të asho. Dhe tashmë ne kemi një palestër të parën e këti loj, të parën të kësaj natyre në Bregdetin shqiptar dhe ju vetëm, e cila mban emrin e ikonës të sportit shqiptar, gjudistës Majlinda Kilmendi. Jo më shumë se 30 minuta larg qytetit të Leshës, në njërën prej pikave më të veçanta turistike të këtij rajoni, në Tale, gjendet palestra e pare sporteve luftarake në Gadishullin Ilirik, e cila me krenarin ban emrin e ikonës së sportit shqiptar, atë të gjudistës Majlinda Kilmendi. Në këtë palestër, e cila është jo më shumë se 10 minuta larg nga deti, sportistët i kanë të gjitha, vendin për të qëndruar, kuzhinën, terasat, e mbi të gjitha, ajrin e pastër dhe natyrën e mrekullueshme të këtij vendi. Autori kësaj palestre është njëri prej ikonave të gjudos në vendin ton, gjudisti shumë medaljeve të arta ndërkombëtare, Anton Cena. Përvojat e shumta në vendet të ndryshme të botës e nxitën të bënte ndërtimin e kësaj palestre moderne, e cila sportistëve ton i ofron të gjitha. E mora në shtetësinë shqiptare, do të para 6 vitesh më erdhi ideja që edhe ne ta krijojmë tu apo ta ndërtojmë një palestër në Bregdetin shqiptar për arsye se deri më tani unë ka shumë vite që i kam kalu seminaret në një kamp të judos në Zaostrok të Kroacisë. E atje të gjitha stërvitet i kemi zhvilluar në stadionin e basketbollit, do thotë në beton. E i kemi shtruar dyshek të judos para dite dhe mbas dite. Në ndjel, faktikisht në ndjel, që nga jo ko me kanë gelur në kokë që ta kryojme dhe ne një palestër të tilë, mirë po ta kemi të mbuluar dhe të mbyllur. Duke që keni edhe përkrajën e komunarve të Lezhës, të temi të dhezve të këti qytetit, të cilët kanë bindjen që e kanë mirë pritur një investim të tilë? Është plësisht e vërtet, dhe të thotë administratori a Shën Kollit, dhe kryetori i bashkisë së Lezhës, zotri Pieri Ndreu, me kanë ndihmuar pa mas, do të thotë krejt kohën me kanë qëndruar pranë, krejt çfarëdo që kam pasur nevojë, me kanë ndihmuar që të realizojmë këtë objekt kaq dimensional. Palestra, dhoma, natyra e mrekullueshme, me një fjalë është njëri prej vendeve më të mira ku sportistët mund të ruajnë ritmin e tyre dhe të njëjtën kohë shijojnë edhe pushimet verore. Kam të drejtë? Është plotësisht e vërtet, sepse Talja është një perle Bregdetit shqiptar edhe është plazhi më i afërt i Kosovës. Mu për atë arsye edhe ofron mundësitë ndryshme, sepse ka Lezhën 12 km dhe Krujën e ka 25 km, Tirana është 30 km, do të thotë që të gjitha janë afër.
Përveç sportistëve nga Kosova dhe Shqipëria, baza sa që kanë dëgjuar këtu, ka pasur edhe sportistë nga vende të tjera të botës, të cilët sigurisht kanë shmuar një vend të tillë. Vitin e kaluar ka ardhe treneri francez dhe treneri slovak në këtë palestër, me garusht e tyre, me thënë të drejtë një ndoj jashtëzakonisht të kënaqur, si vjet korona pak i ka friksu, mirë po shpesojmë që do t'i kthehen vitin ashëm, do t'i kthehen përsëri kësaj palestre. Faleminderit shumë për këtë vend mrekullueshëm që ke kriju, edhe për krejt ndihmën që na ke ofruar në këto udhtim tonë në Lezhë. Faleminderit edhe juve që keni gjetë kohë për të na vizituar. Në judo, nëse dojni të jeni të suksesshëm, nuk ka festa, nuk ka pushime. Me një fjalë, duhet të jeni 100% i fokusuar në këtë sport. Dhe nisur nga kjo, një vend i tillë është më së miri se ardhur për judistët e ri shqiptar dhe jo vetëm. Atëherë për mua si trajner lirë që jam afër kësaj palestre është një kënaqësi dhe kënaqëri që të kemi një bashkëpunim me Anton Cenin, me kampionin, i cili ka qenë gjithmonë i gatshëm me bashkëpunim me ne, por tash i ka ardhur afër edhe me ambientin, me dojen, jo thjesht me fizikisht për vetë. Ka ndërtuar një palestër me përmasa ndërkombëtare, themi, sepse në Shqipëri nuk ka një palestër të tillë për masa, që jep mundësinë jo vetëm ekipit të Lezhës, por gjithë Shqipërisë dhe ekipet ndërkombëtare që mund të bëjnë një trajnim përbashkë, bëjnë një gëzime me ekipe të ndryshme. Dhe për ne është një krenari dhe kënaqësi e madhe. Çe kemi një vend të tillë. Shihet që keni një bashkëpunim të mirë me klubet shqiptare. Të paktën këtë përshtypje na lën këta minuta sa kemi pas sportistët duke ushtruar. Kemi bashkëpunim mirë sepse është sporti i tillë që kërkon bashkëpunim, sepse judo është art marcial, art i bashkimit dhe unitetit të njerëzve, jo i largimit dhe. Kështu që është kënaqësi që ne kemi bashkëpunim jo vetëm me klubet kosovare, por edhe me klubet italiane dhe klubet ndryshme në vende europiane, që kemi pas gjithmonë mbi njerëzime të ndryshme. Dhe po shoh të rija të rija, interesimi është goxha në nivel që të merren me këtë sport. Atëherë është një sport i ri në Shqipëri, pasi në Kosovë ka disa vite që ka hyrë para Shqipërisë, por edhe në Shqipëri tash i përbat një sport popullor, sport shumë i përhapur dhe i pëlqyer dhe i përshafuar shumë nga brezat e ri dhe nga fëmijët, sidomos nga gjinia femërore ku në Shqipëri artet marciale kanë thyta bën dhe vinë femrat në palestrë. Ma kjo është kënaqësi e madhe. Firstly, judo, as most of you know, is a Japanese martial arts. It's very historical. Siç e dini, judo është një sport luftarak japonez i cili është shumë i lidhur me kulturën time. Dhe si një trajner i judos, vlersoj shumë faktin që një pjesë e rëndësishme e kulturës sime, siç janë sportet luftarake, pra judo, të jetë kaq i pëlqyer kudo në botë. Siç e dini, Shqipëria ka një lidhje të fortë me vendin tim, Japoninë, dhe për ne është shumë e rëndësishme të kemi një vend të tillë në të cilin mund të shpërndajmë edhe më shumë kulturën tonë tek të rinjët nëpërmjet sportit, nëpërmjet lidhjeve fizike dhe natyrisht edhe nëpërmjet lidhjeve akademike që ofron fusha e sportit. Dhe fakti që Anton Cena ka krijuar këtë vend është shumë i rëndësishëm dhe me vlera të mëdha për mua, sepse kështu e kemi më të lehtë të ngrisim vlerat e judos në vendin tuaj. Por edhe për mua është më e përshtatshme të vazhdoj të shpërndaj kulturën japoneze. Zakonisht shumica e klubeve gjatë 3 muajve të verës nuk bëjnë ushtrime për shkak nxehtësisë, për shkak të kushteve. Prandaj kjo sollë është e mirë se këtu mundemi të mbajmë stërvitjen mëngjes, mundemi të mbajmë stërvitjen mbrëmje, përderisa ditën me kalum plosh, edhe gjithashtu me pas aktivitete ndryshme edhe në plosh. Sa ju pëlqen të themi sportistave, vajzave dhe djemve të klubit një vend i tillë, një fakt që kanë mundësi edhe të bëjnë plosh, po edhe të vazhdojnë me ritmin e zakonshëm? Po në përgjithësi kjo sallë po pëlqej shumë pasi që gjatë verës gjithkush ka dëshirë me shku në për vende bregdetore, prandaj njëkohësisht mund edhe më ushtrua dhe me qenë pranë bregdetit. E ata që shijojnë më së shumti këtë vend janë judistët e rinj, të cilët shprehen më se të kënaqur me këtë mundësi që u është ofruar.
Mua më ka pëlqyer nga fëmijëria sporti judës dhe kam filluar të mirë me ta. Tregom, Majlinda Kelmendi, Nora Gjakova, kush është idoli? Majlinda Kelmendi. Gjitha nga pak, po besaj. Sa kohë ushtron? Brenda ditë? Ushtron ka një orë në ditë dhe tri javë të ditës, të anën, mërkurin dhe të prantën. Tri herë në javë, të kuptoj. Tregom, apo të pëlqe fakti që mundesh me ardhë me ushtru edhe me bo plazh një të në kohë? Po. Sa po të pëlqen kjo? Shumë. Faleminderit shumë. A do me u bo kampione? Po. Ti veqi? Faleminderit. Jena Antale, po e shoj që e ke shfrytzu edhe plazhën edhe palestrën, a? Po. Sa po të pëlqen ky vend? Shumë. Sa orë në ditë ushtroni, si i keni të organizuar këtë pjesë? Ushtrojmë zakonisht 2 orë në ditë, në mbrëmje, ja fillojmë prej orës 18 ose 17 deri në orën 20 ose 21. Dhe po e shfrytzoni edhe plazhën që të bëni ushtrime apo vetëm vrap? Plazhën për pushime, por edhe në mëngjes trajnerin ndo njëherë dalim edhe vrap. Kur... Në fjallë po e shioni shumë këtë vend? Po. Dhe më duke që keni edhe raportet mira me gjudistët nga Shqipëria? Po, trajneri ka raportet mira me po thuaj se të gjithë gjudistët në përbot, se jo vetëm këtu. Jo normal, më pëlqen këto shumë, vendi shumë i mirë. Sa ushtrime bëni, sa janë efikase për juve në këtë kohë? Normalisht i bëjmë mëngjes edhe mbrëmje, po mes ditës shfrytëzojmë edhe plazhin. Po shoh që keni kriju raportet mira edhe me gjudis nga Shqipëria? Po na bjen kështu më stërvit bashk, raportet shumë të mira po kemi, po knaqemi. Tani, më trego edhe diçka, deri më tani, ke pas medalje? Po, 51 medalje. 51 medalje. Cila ka me qenë në radhës? Besoj nashta në Kupat Europës, nuk përdine se nuk anullohen prej pandemis. Qështu. Trego, kur ke fillu me u marrë dhe sa medalje ke marrë dhe i tarë? Unë ja unë fillu prej 10 vjetëve më marrë me këtë sport, ta që kom 20 vjetë, që do më thot që 10 vjetë, i kom rrëth 40 medalje, edhe sukseset shumë dhe, a? Po besoj që po e shioni shumë tale. Po, me plazha, me treninga. Sa ka qene nevojshme një palestër e tijë për juve? Ka qene nevojshme për shkak që me ndru pak edhe garus për shkak mu kombinu me gjitha klubet ka pak, mes me ka vesh një klub i gjithë. Kurët e gjutët e kam vazhduar që në moshën 6-vjeçare. Sot jam 18, do panë plët 13 vite që merë me këtë sport. Unë kam rreth të 22 medalje, të cilat dhe i kam fituar dhe të një. Si po kaloni me gjutësët nga Kosova, sa është të rëndësishme të keni një palesër ku mund të ushtroni bashkë dhe pse jo, të ndihmoni njëri tjetri në aspekte ndryshme? Pjesa të cilat ne bashkëpunojmë me sportistët nga Kosova është një gjë shumë e mirë, sepse ne mundësinë të bashkëpunojmë së bashku. Dhe ne një mundësi më të mirë për të punuar me njëri tjetrin. Palestra Majlinda Kelmendi i rrit vlerën edhe vendit në të cilin është ndërtuar, këtë e thonë edhe drejtuesit e kësaj zone. Është një privilegj pros do të turistave të tjerë që vinë të frekuentojnë plazhin, ranën, detin. Është një njërësi e veçantë që të jetë ndërtuar nga kampioni Anton Cena, një qendër sportive dhe që mban emrin shumë të ndëruar dhe jemi krenarë për Majlinda Kelmendin.
Dhe kjo është një qendër sportive që do blej jo vetëm sportistave të kësaj njësi administrative, por të Lezhës, të gjithë shqiptarëve, sportistave shqiptar, edhe ku ndodhen jashtë kufive shqiptarëve të Kosovës. Dhe janë të mirë së ardhur. Ne do të bëjmë më të mundur që të mbështesim sportistat tonë, ata që na ngrejnë lart nderin dhe privilegjin e të qendrit të komb shqiptar. Shumë pranë detit, qytetit të lashtë të Lezhës, në një ambient të mrekullueshëm, larg zhurmës dhe ajrit të ndotur, palestra sportive Majlinda Kelmendi është vendi ideal për të realizuar kampe të ndryshme sportive, në të cilat mund të fokusoheni në ushtrime intensive, por edhe të bëni pushime verore.